Kaj je to rado? A da li znate da, na primjer... Ajdini për shembul se tyrbja e Sultan Muratit, aty ku vdish ai në betejën e Kosovës, kur nuk ajo nuk është dëmtuar nga serbët. Ju e dini që besoj tyrbja është muslimane. Po, e kam vizituar dhe ishte paprekur edhe pse kishte shumë nevojë për restaurime. A da li znate, na primer? Dhe a e dini për shembul se xhamia e Sinan Pashës në Prizren, që është ndërtuar në shekullin e 17, u ndërtua nga materiali që ishte përdorur.